Kryeministri Edi Rama ka qenë sot në qytetin e Durrësit, ku ka ndjekur nga afër proceset e rindërtimit në disa objekte të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit të vitit të kaluar. I shoqëruar nga Ministri Shtetit për Rindërtim, Arben Ahmetaj, kryetari e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, prefekti Roland Nasto, Kryeministri Rama u ndal në një shkollë dhe në një blok pallatesh. Kryetaria e bashkisë, Emiriana Sako, e njohu kryeministrin me ecurinë e punës në ndërtimin e objekteve të banimit në objekte të dëmtuara nga tërmeti. Në këtë qytet ka nisur puna për rindërtimin e pallateve të shembura, 12 prej të cilave do të ndërtohen të reja në pikat e mëparshme dhe të tjerat në lagjen e re të spitalës, me financimet e qeverisë së Emirateve të Bashkuara. Në të gjithë bashkinë Durrës janë plot 2084 familje që do të hyjnë në apartamente të reja, u shpreh ndër të tjera kryetarja e bashkisë Emiriana Sako. Në qytet do ndërtojnë 12 të tilla, pra fiksore, që kanë ardhur nga kërkesa banorëve, por mos u strukturuar dhe për të bërë në të njëjtën vend. Në total janë 597 apartamente në këto 12 objekte. Po të shtojmë edhe spitalën, edhe objektet që ndërtohen në njësi administrative dhe sitin e Manzës, kemi total 2084 apartamente në gjithë qytetin e Durrës. Ndërsa, Kryeministri Edi Rama tha se procesi i rindërtimit, ndonëse është jetë i vështirë, po ecën me ritme të mira. Do t'jenë pjesë e gjithë projektit që bashku me kompaninë e famshme të Emirateve, grupin e marë, që është nga grupet më të mëdha të botës, do t'a qenë për paret. Më pas, Rama dhe pjesëmarrësit u drejtua në shkollën nënvjeçare Bedrije Bebeziqi. Si pas kryebashkiakes, e cila e njohu kryeministrin me vazhdimsin e punës për rindërtimin e shkollës, prenda janarit përfundon edhe kjo shkollë, që u rënua nga tërmeti 26 nëntorit, e cila sot por i lind për 450 nxënësi dhe mësuesit e tyre me kushte optimale dhe, si pas kryetarës së bashkisë, objekti nuk do të ketë dallim nga shkollat e komunave europiane.